Në mbledhjen e fundit, Këshilli I Ministrave ka vendosur përdorimin e fondit të rindërtimit në masën prej 51 milionë 550 mijë lekë pa TVSH, rreth 417 mijë euro për financimin e hartimit të projektpreventivit dhe riforcimin e hidrovorit të Durrësit, I cili u dëmtua nga tërmeti I datës 26 nëntor 2019. Qeveria ka përcaktuar se efekti financiar përballohet nga shpenzimet buxhetore të fondit të rindërtimit, miratuar në buxhetin e shtetit për vitin 2020 dhe I transferohet bashkisë Durrës në formën e transfertës së pakushtëzuar. Fondet e mbetura të papërdorura pas përfundimit të procedurave të prokurimit në zbatim të këtij vendimi, do të kthehen në zërin fondi për rindërtim në buxhetin e shtetit. Për zbatimin e këtij vendimi janë ngarkuar Ministria e Shtetit për Rindërtim, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, si dhe Bashkia e Durrës.